Dy gazetarën e Rama, shojmë Çollaku që a thotë, Çollak, ka ndo një raportim, ka ndo një informacion se ka në përplasje vitia Kurti? E në fundi kur ka patur përplasje kështu serioze në vetëvendosje, u da vetëvendosjat, u kriju pas SD-ja. Po, tash, kja pjesë, së përdu me folqën për këtë pjesës, në kështë që kam informacion, mirë për ne edhim që në VV, si do mas pas ndores, s'ka atë njës, pas Albini, tjertë janë parënseshëm, mirë po tash, nëse jep dorheqje vetia, dhe më thonë këtë situatë, ku jemi në një kolaps të sistemit shëndetësor, atëherë do dështojnë në zgjidhje. Dhe nëse vetia do t'i ulë rastet, mendoj që kjo do t'jetë strategjia që vetia dhe Zoti Kurti do t'arrijnë, pak para zgjidhjeve, do t'bien rastet, dhe pastaj do t'hyjnë vaksinat, do t'hyjnë në zgjidhje, edhe kështu pretendon t'i fitojë. Nëse kjo duket interesante, Arben Vitin, ja hjeq pjesën që ka qenë ministri suksesshëm në qeverinë në, Kurti në. Edhe kësaj pjesët të qeverisë Kurti 2, kush është Arben Vitin, janë falë? Një drejtori suksesshëm një shëndetësisë në qeverisë lokale. Lokale. Dhe më thonë, kështu është kushtrim, proklamuan vazhdimësi. Dhe të vendosja e ka marru një profil, si Arben Vitia, që ne nuk e dim fakt, nuk e kemi po një njëri suksesshëm. E ka ndërtu atje në qeverinë Kurti në, e kam shil vendin, ka thonë Australia na ka marrë shembull, dhe më thonë që kjo është ai suksesshëm edhe tash kënaqë do raste. Tash, nëse jep ai dorëheqje në çit situatë ku jemi në kollaps të sistemit, i bie që vetëvendosit do të dështojnë në zgjidhje. Dhe këta për pak javë me këto masa që vëllai Halil janë të palogjikshme, dhe thot përmes këtyre masave i ulin rastit dhe pak para zgjedhjeve rastet do të bien sepse është e natyrshme. Dhe kësisoj pra kjo strategjia. Deklarata vitis është në këtë frym. Po pse qysh shu shumë arru si profil? Arben Vitia, qysh shumë arru si profil? Qysh? Si profil, qysh ndërtu? Qysh ndërtu si profil? Po. Prej Prishtinës dhe dhe ministria, për jardin është. Drejtore shëndetsis. A që të dhe dhe? Drejtore shëndetsis ja o dhe poshtë, farë.